Deixa eu ver. Opa! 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 Nu, zbeli se knalsum din prezren me Ibrahime. Po, zepse s'po ta nu mërtina në me thira. Po, bre, po qa po qa lu. Lebe më se kojnë unaj ta hakry din prezren bre. Une kum po gras që i folin shumë veç. Se flet burri zi, pa no, lez, ba lebe kryt për rreth ta më din prezren. E te stash se e thira ato vla. Pa lebe, se zdita une me thirve s'ti. Hajt bre, qa po qartë është hajt se knalqëm qa të bulja laf me të knalqëm, ma be? Qfar lafe, bre, i flet pa lidhje, bre, o, zëtë të zëtë. Hajt se i ko do pëdalakin atë lezeqme të që shiko. Hira e pore, më nëmë si thirë të dikëm pan vetë mu. Une këshë pëshkujnë, në mu knalqë, jemi ma ungër kryta i din prizërem, bre. Pa jo, bre, se së pëshkujet vetë. Qëra, që ati ku mështë të vetë? O, hajt e bre, me. Po sa zot e thirë me adresë i kryt komo ta. Gra ka rikën. Ku je ne bravo? Çe, çe. Po si? A je zo? Çe, çe. Si? Lule? A je mirë? Çe, çe. Hola. Po valo, e çam ro pak me prit. Ço vanu ti? Po te sa dolëm për çatu se pak si po lu. Ah, të rrishë, zë të rripin. Ua, ka dalte. Po si çam vonë te? Çe, çe. A je të po nuk ato dhyja? Çfar po nuk do të ska punë ska kurse. Çfarë do të bëjmë? Ai çao. Po, po pa shazotën. Çora. Unë oro la baski. Oro te hone te te oro gjithkon. Po da na hone oro. Ej. E kam prend di fare ide e brava si me tonë ça tot. A den tonë menu, a den nire ka gjithë ka shkoj net. A bëkom vetë. Normal. Tash më po bërni fare biznes e brava ski. Çfarë do marrë me aty? A ti çam un ka shku me një. Me të cilëm një biznes me speca. Qysh me speca? Me speca vlo. Po shkuim pe ti morëm rahove specat ka 1 euro. Edhe po pishesëm ka 2.5. Fitemi pashta baski. 100 thos. Valo e pori janë. E pe të morëm e po dolëm qëtë në rafë i bulës. E pe të cilëm po me qatë harsh me morë edhe do fora. Rapë me unë marë njësë njësë të madhe një. Shë janë bënë transport të dikë ty në. Së se me kushtë të jetë në gjepaj. Po ka ta për transport. Së më pasë me... E morëm dardonin! Dardonin me këmbe, ko këmbin! Vesh i thëmë sa i mirët me laminat. I thëmë hek i laminatin. Hek i laminatin, ja qes dhe të rënaft. Shkujnë ara hovec. E morëm spejëcat e edhe vina te rejt e gjibullis. Rap qisëm edhe forët nej. Edhe fitu nga pi fora ka 25 në kuta edhe kënej me spica. A do e pori e. Po, po, jërë mirë. Aha, atë qelëm? Po, ja, bre, ja, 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 zban basi. Zban se, shka e bre vokë ti tyne, ta shje jërë u këbryma në isen prishen. Prishen? Ja, ja, zban. Me morë fafaruna, fafaruna të rinë tigull, ma gratë. A, ta njësë me fafaruna. Pa me morë, s'fati, ha? Me morë edhe të tiklat moja edhe të tiklat vëgja. Në kom i shikë të ta? Po të hollëm për të shesën pazar. Ho njerëzit spica, si në favaruna e me djekëse, me pasule, me... Vëdin, me si zesenër. Pa jabre, dhe të erë naftët mja që i dardonit, kër të këshesh tikla, so shkën tikla. Dy erë, ha? Që ke me e morë, sa po kështan? Dy, dy e gjysë, me morë në amalirë, dhe të mi shikë për me fitu. Dhe të erë naftë dardonit, fitimi. Ja, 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 s'po kam llogari ashtu. Ja, ja. Me pemperi. Me? Pemperi. Pemperi. Po. A që anisëm? Për të marrë për shemëll, dardonë në që aqes dhe të erë naftë, po të shkujna 50 cent dhe të me shqit pat li gjonën, sa dhe të me blemur e puri. Ja, s'pa. Ja, ja, pet minus për dalë. Pat li gjonën shkën prishet, bre, po prishet, pat li gjonën po prishet. Pet, qa me vonë, mëre, qa me vonë. Me që njës me rrësh. A, la dhe s'ko rrësha tush. Po, ta shbo këti rrësh. Po, po të shkujna me shumis e pe të mushëm dë goj be fuk. Pe të mushëm këmbin e dardonë dhe të rënaft, pe të morëm një 200 goj be. Po prishet a baski. Kësh prishet? Rrëshi. Mos më shqit prishet. Më po prishet. Po, shabre, jes, jes, po ti. A pet minus be po dardonë dhe të rënaftonë. Rrëshi po prishet, me morë edhe të borë dhe të zi. Hes po di. A di shka, a di shka.
Gam, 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 e gjitha, e gjitha, e gjitha. Hajde për hajde, hajde për hajde. Pet e cilin një bazend. Ku vre bazend? Bazend, orën e ke po që kam që në zgat. Po? Pet e cilin një bazend. Pet e marë ardhënurin e gjindin e kam bagirin e mal. Edhe pet e cilin që në zgat. Rrp! E pet e mushi uj. Po, që më kujtu, që ora që që ishë në zirë njërë, a fshën lofën, lofën e në zirë. E me të cilin, gëm gëm. E me të cilin një trafikat të përporat, rapër biletat e marë Behramin. Behramin të nejtë është, edhe mi thonë, dilë që të ti merja 3 ere për, 4 ere kam bo. 3 mujtë ditë ka 4 ere, dhe so vejta vina të mullon. 4 ere bileta për të lej, 2 ere për të vëgjel, edhe që me thonë Behramin, kapi bleta smuka. Smukën e mërë ka 5 cent, e shetë ka 10 cent, se hojnë atë, se jë zhegje, mi morë dhe pije, mi morë ma lirë, e mi shqitë ma shtrejtë, po dardonin me këmbi, jesë ko që më vynë me këmbi dardonin, jesë më vynë atë, dardonin dinët, mërë të e morë dardonin me të lonë atë shpëtimtarë. Bravo! Dhe shumë e mirë. Shërë, a ku me në mirë, në gëmë, me morë shpëtimtarë, në majzë atë më jabo atë shpëtimtari, edhe, kosht mytet, ato kosht në mytet, kështë me thonë dardonë dhe veshë për që atë fukë më punë rajë. Edhe këmbi nuk e hargjën, as nosin, as ko gjesh, e parkën këmbi që atë edhe ditën e mi. A bën? Da, pa ku dardonë me rrugë. Po, ja me rrugë. A bën që ashtë në bre baski? Në bre Ibrahim Cevë. A ja bre baski, tre mujtë dit me qilë bazendin, e këta mujtë tira veshdojt me nejtë bre, s'po di. Me bo nëj biznis tjetër baski, ose a me lo me bazend bre? Për të lëna me bazen. Po që është duhë që e bojmë Ibrahima, po që më bli për që cilorë, se të zanë aja. A për që ta e nëllë ishtë të? Po të? Po më mërë se po për tëj. Që më bli? Që forë? Vinë stamë, për baskinë e dena i. Hajt. Ej, ku i ka shkon mure? Për Izrael po shkaj. Mure le djolin? Hajt e thamë ju më habit. E posh njonin e lohabitë, po me pa kryt për rrath ma bone me, po t'ja jetu e një qa u të fuen. Vete njës biznisin, vete dështejke, vete u kthejke, jo bën, jo 10 euro naft, jo kryt, po ma, ej, para minuta t'im Prizren, që anë gjendje me boke, li e me posh familje. Ma morë, morë gjuna, djoli qëllet. Qfar morë me posh zëti, ma morë është me pish kryt amën e me ta se më rahatu, ik, edhe hera porë më rëmë që ma thirë ma. Ani nale pro dal për pora që aty. Del për pora, ka edhe lejë, iqë mo. Ti, vede, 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 vede.